Alvisa Sharri ka publikuar ditën e sotme në profilin e saj në Instagram një video me fjalë mjaft thumbuese dhe prekse për Hysenin. Siç duket, Alvisa ka ndërmend të sjell diçka dhe sigurisht në qendër të vëmendjes ka qenë pushi. Me kritikat që ajo jep dhe fjalët mjaft thumbuese, ku Alvisën e presim akoma më të fuqishme këto ditë, duke nxjerr edhe provat e saj për Bushin.